arsye të rregullore sot diskutohet dhe vendoset për miratimin në parim të tre projektligjeve financiare që kanë lidhje të drejtë për drejtë me buxhetin dhe projektligjin e buxhetit shtetit për vitin 2023. Projektligjet e mësipërme do të prezantohen dhe do diskutohen një herësh. Komisioni përgjegjës është Komisioni Ekonomisë. Ka pyetje për paketën fiskale dhe për buxhetin? Nuk ka, fillojmë diskutimin në parim me paraqitjen e projektligjeve nga kryeministri zoti Edi Rama me kod pa kufizuar. Po mirë në emër zotëri, dakord ne. Po me çfarë kur ajo ti qohesh këtu edhe hedh gjithë të baltë mbi një personalitet, po të them prap, të ekonomisë globale, përfaqësues i një prej kompanive më të mëdha të botës, që vjen në Shqipëri si rezultat i një marrëdhënieje strategjike, prej të cilës po ndërtohen atje në zonën e spitalës 2000 apartamente dhe fal të cilës këtu në vendin ton bëhet një investim që nuk është bërë ndonjëherë dhe nuk është imagjinuar ndonjëherë, që e transformon Durrësin në një nga pikat më të rëndësishme të turizmit mesdhe. Dhe ndërkohë që këtu asu miratua gjë, asu diskutua gjë, këtu thjesht u fut me procedurë të përshpejtuar një projekt ligj i cili do të marrë kohën për diskutim. Duhet të jetë, sepse kështu mendojmë ne, që duhet të jetë, se ne nuk kemi kohë për të humbur, se kemi më shumë se një vit që e negociojmë këtë kontrat, dhe është një kontrat ku shteti shqiptar merr pjesë me aksione, por ju jeni ca të mbaruar, ju jeni ca të pa fytyrë, ju jeni ca njerëz që nuk keni as fe, as adhe, as din, as iman, sepse qohën i këtu që në pikë ca baut, dhe mirë ne, ta thash, mirë ne, po meri në përgoj dhe akuzoni për pazar, e akuzoni për aferë, një personalitet dhe një kompani nga më të mëdhajt e botës.